Jemi përsëri së bashku dhe më njëherë pas rubrikës Top 10 që ishte në pjesën e parë do të ndalemi një temë mjaft interesante. Që në vitet 99 për sa I përket pikërisht Julia Roberts ka qenë ajo në të cilët në filmin e fundit të asaj kohe kanë qenë aksesorët e kokës dhe konkretisht beretat. E kush mendonte që në vitin 2020 do të ishin përsëri trend. E pikërisht në star trendin e sotëm të ftuan që do të kemi pas pak do të ndalemi tek aksesorët e kokës, një trend I këtij dimri, por konkretisht edhe nga më të preferuarat në kombinimin e veshjeve nga vajzat. Fillimisht ndjekim një insert, jemi përsëri së bashku pas pak më të ftuarën. Kanë kaluar 20 vite që kur Julia Roberts dhe Hugh Grant na bën të dashurohemi me personazhet të tyre në Notting Hill. Filmi ka lënë gjurmë jo vetëm në bukuritë e vendit ku është zhgjeruar dhe historia, por edhe me veshjet. Personazhi Julia Roberts, Anna Scott, dalloi asaj për stilin e saj, I cili është po aq aktual edhe sot, e duke filluar që nga beretet e deri të kimonon. Pamja Robertes në ekran ka qenë aq elegante sa fiksoi të gjitha vajzat në fillim të viteve 2000, por ajo që është vërtet befasuese është se shumë njerëz do t'i vishnin ato rroba edhe sot. Anna Scott mban veshur shumë gjëra që do mund t'i shihni në të gjitha rrugët e Tiranës dhe shumë vendeve të tjera, edhe në vitin 2020, nga bareta të xhaketat lëkure apo syzet e vogla të diellit të viteve 90. Kombinimi sakt I aksesorëve tani është I preferuar nga njerëzit me stil hipster, madje na kujtojnë modelen Bella Hadid, e cila ka pamje të preferuar në saj këtë stil. T-shirti I bardhë me xhinset të drejta e quajtur ndryshe stil mom, e pikërisht kur bëhet fjalë për xhaketat e lëkurës, e dim që nuk dalin kur nga moda, për më tepër, këto xhaketa me gjatësi tërçerekshe si Julias në foto janë trendi I momentit. Sëri xhaketë lëkure, por kësaj radhe e kombinuar me sandale me dy rripa të preferuara të momentit, e pikërisht edhe Lori Hoxha e ka zotruar këtë stil. Pam insertin përmbledhës për sa I përket pikërisht trendeve të aksesorëve të kokës dhe do të jemi tashmë më të ftuar në ditës së sotme, ajo ka një stil të veçantë. Konkretisht do të diskutojmë personalisht për krijimin e një blogu tashmë të saj me një stil krejtësisht të veçantë, por normalisht edhe për aksesorët e kokës. E keni parë në insert konkretisht trendet e beretave, por edhe fjongëve handmade ose quajtur ndryshe lisave si mund të quajmë në gjuhën tonë të përditshme. Me mua sot në studion e Star Trend është Arsenida Rexhaj. Përshëndetje dashur dhe mirë se erdhe. Përshëndetje ja, faleminderit për ftesën. Mirë se gjeta. Në fakt, unë duhet ta nis bisedën sepse që herën e parë që të kam takuar, më ka bërë shumë ose më saktë më ka tërhequr më njëherë vëmendje stili jot I veçantë. Çfarë duhet them të? Fillimisht duhet të komplimentoj. Shpeshherë të ndjekësh, mund të them stilin tënd të jetës, ritualet e besimit shumë kush ndoshta mund të shikojë në thojza si pengesë për të ndjekur ëndrrën ose trendet. Konkretisht për juve është krejtësisht e kundërta. Kjo gjë nuk të ka penguar përkundrazi, të ka krijuar një stil krejtësisht të veçantë, ndryshe dhe mund ta quajmë plot gojën unik apo jo. Faleminderit për komplimentet. Në fakt, kjo vjen edhe si pasojë e studimeve të mia për fashion design, duke njoftë edhe më tepër moden, më nga afër stilet e ndryshme. Filloj si eksperiment të them të drejten, stili I beretave, pasi për kapelet unë e fillova si nevoj për mbrojtjen e diellit, në fakt në gjatë verës, ka rreth 2 vite që I përdor edhe në rrugë, dhe më them se kam kene para, është në Shkodër që kam vu kapele kashtet në rrugë, edhe masanja në shtator fillova me mami, në fakt, të cilën gjerosin ata përshnes, ata falenderoj për punën e saj, të bukur që ka bërë beretat e mija, edhe fillaj thjesht si eksperiment, të provu a mundena me e bë, ndërku që I bëna një photoshooting edhe dolen, dhe mëhan foto të pëlqinën shumë, fillu ato e përdore edhe në rrugë, dhe më thonë, edhe ka ma shumë komplimentet të mira prej njerëzve në rrugë, edhe dhe mëhan të shma është dhe pjesë e jemi, edhe më duke që kur nuk vej kapele, se nga bëjta fillova edhe të kapele të stofit, kalove dhe mëhan të kapele të stofit, dhe të është dhe mëhan duke që kur nuk kam kapele, kam diqa pak mangët. Pra, besimi jot nuk e ka penguar, kjo do tjetë një gjithë dhe për gjitha të govca që kanë ëndër ose veshin e tyre të specifikojnë ose të kryojnë atë stilin e tyre të veçantë, pikërisht një aksesor shtesë. Konkretisht është edhe trendi I vitit 2020, ku me vonë do të kemi edhe një insert tjetër, normalisht më mënyrë se si mund t'i kombinoni, ndërkohë Arsenida po thoja dashur që
krijon janë unike të veçanta, aq më pak I lumdora me të vërtet mamit, janë punime handmade të realizuar 100% nga dora juaj, po e quaj kështu. Po, janë 100% handmade. Edhe të më të drejtën nuk është pengesë feja ime, të hanë që ndjek, apo veshja ime, është thjesht një aksesuar më shumë si që çdo njëri tjetër që mund të çojë një aksesuar, jo një rrëp, jo një palput, edhe unë zgjoha të shtoj një aksesuar veshjen time nga që të them të drejtën veshja ime është një veshje mërna rregullave të islamit, ashtu siç e don islami, dhe për zgjoha të jem modeste në veshjen time, nuk është edhe më kush më njek edhe në Instagram e din se kam një veshje shumë modeste, normal luj me detajet, por zgjoha të jem të luj me detajet e të me aksesorë që her pas herë nuk janë kur as tepër, domethënë do të më I përdor me karar. Por kjo të ka bërë shumë të veçantë në stilin tënde. Në fakt tek poston edhe fotot në rrjetet sociale, konkretisht në Instagram, ashtu si shtatë edhe juve pak më përpara, të ndjek më vëmendje ke një stil krejtësisht të veçantë brenda atij tipi që shumë pak femra në qytetin e Shkodrës e kanë, por çfarë duhet të them të shijon edhe trendet e kohës. E konkretisht trendi viti 2020, madje në insertin që ndoqën pikërisht në fillim të pjesës së parë, ishte një insert I cili fliste pikërisht për një aktore të njohur të Hollywoodit në vitet 90, ku stili atyre syzeve që vinë pak si klasike fine dhe beretat ku shë mëndonte që pikërisht pas shumë vitesh do të riktheshin edhe njëherë trend. Dalim I pikërisht të të fundit, duhen kohë njëherë për të realizuar sepse janë shumë të veçanta. Duar arta mami I ka realizuar të them drejtën mërna 2-3 orve, kështu që ka vite dhe më thanë që merët me punën e dorës dhe ajo dhe më thanë është profesioniste të shma në realizimin e beretave. Edhe nuk ka se I ka marrë shumë kohë, them të drejtën. Edhe I ka realizuar me shumë qejf, edhe unë I vaj me shumë qejf, edhe me shumë krenari që I ka bërë mami, them të drejtën. Kam parë që I kombinon në të gjitha stilit dhe ngjyrat e veshjeve, konkretisht në bazë normalisht të nuancave, konkretisht tashmë jemi të vjeshtës, ashtu si që I kombinuar edhe një ditën e sotme. Po, bereta, them të drejtën, është një aksesor që kërkon pak klasike, kurse si nuk mund të kombinosh një beret me sportive, po, casual e pranon, casual, ose I stili që është pak klasik, e nërthur me sportive, por kur sportive. Domthonë, kombinimi më I mirë I beretave është ai me palto, me këmisha, ku domthonë këtë stil kena pa fund ngjyra që mundena me eksploru janë normal në vjeshtë ngjyrat e tokës, ngjyrat e gjethëve, normal, sidomos do të me pas kujdes pjesën e ngjyrave që I shkojnë edhe lëkurës tonë, tipareve tona pa dyshim, dhe me kryu një stil edhe po një kombinim perfekt. Duhet ndalim sidomos të kjo e fundi sepse është shumë rëndësishme. Shpesh herë tashmë bota e rrjeteve sociale na ka bërë që të ndjekim edhe një stil krejtësisht të veçantë. Gjithë cila ka të mund të themi dallueshmërinë nga njëra tjetra, por stili mbetet pak a shumë në bazë të sezonit të tindës e trend I njëjtë. Dhe pikërisht janë shumë vajza që guxojnë shpesh herë në ngjyra, por ndoshta nuk u duket aq bukur sa mund të duket ti pari të një fytyre tjetër. Pra, edhe kjo ka veçantinë vet, Arsenida, apo jo? Patjetër. Çdo ngjyrë ka veçantinë, më duhet të përputhen, të them drejtën, me ngjyrën e lëkurës tonë, me ngjyrën e syve, me ngjyrën e flokëve, që është shumë e rëndësishme, ngjyrën e vetullave, është shumë e rëndësishme domethënë që të jetë ngjyrat që pasi ndahen ftofta të ngrohta dhe të gjetë kombinimi ideal I tiparëve tona me ngjyrat që ne veshim edhe për njëtë edhe ngjyrat për shembull dikujt që thëmi nuk I shkan apo e nxjerr shumë të zbejt një ngjyrë që për shembull mua më të nxjerrin shumë mirë por kjo ka të bëjë pra me tiparet e saj që nuk janë në kombinimin e duhur. E pikërisht duke qenë se jemi tek stili, kombinimi dhe konkretisht po diskutojmë pjesën e parë të startendit për beretat e cilat sidomos të sezon normalisht vjesh dimër janë më të kërkuarët, më shik dhe më trendy, por për gjithë ata që ndoshta I dëshirojnë por shpesh herë nuk e dinë të bëjnë kombinimin e duhur. Në këtë moment e inserti do ju njohë më mirë se si mund t'i kombinojmë e konkretisht ngjyrat të këtij sezoni. E ndjekim dhe rikthehemi sërish. Kapelja Beret është kthyer dhe fal Instagramit më insecur, duke se të gjitha modelet, aktorët, artistët dhe vajzat e famshme që influencojnë botën e modës, kanë një kapele të tillë në garderobën e tyre.
Nga modeli klasike deri te lëkurës, që u hap në shfaqjen e modës dimër-vjeshtë 2020, trençu përqafua më një herë nga Rihanna, Bella Hadid, duket se kjo kapele franceze mund të vishet në një numër të pafund mënyrash. Jemi përsëri së bashku, pam trende nga më të ndryshme, kombinime nga më të ndryshme dhe si shikojmë që edhe në bazë të ngjyra. Për shembull, normalisht një berete Gucci, kombinimi më perfekt, shpesh mund ta kombinojmë edhe me një aksesor, siç mund të jetë një orë ose mund të themi këpucët, por pam konkretisht tek zeza klasika, po jo. Po, në fakt një prej kombinimeve të berit së kuqe është, sepse ajo është një ngjyrë dominante dhe do një veshje sa më thjesht, por pra një ngjyrë ose një ngjyrëshe ose do të sugjeroja aksesor minimal të kuq, po e hek vëmendjen tek berita, sepse normal e kuqja tërheq vëmendjen e gjithëve, kështu që le të jetë vëmendja komplet e berita. Njëta gjë është edhe me ngjyra të tjera, në fakt me ngjyrat e nezona, që thonin në Shkodër, e ndezura, që duhen veshje poshtë ose një ngjyrëshe ose me kombinime shumë të lehta, pra monokron, pra që quhet një ton mi ton. Pra që të mos dominoj veshja mbi stilin e beretës. Mbi stilin e beretës. Ndërkohë, një detaj mjaft i rëndësishëm për gjithë ato që duan të shijojnë edhe në jetën e përditshme, ishte fakti që një kombinim për shembull i beretës së ngjyrë gri ose ngjyrave që janë më të lehta, ishte pikërisht stili ndoshta një fund të shkurt me një çizme të gjatë dhe me një golf që duket edhe bukur, edhe klasike, por mbi gjitha komode. Për gjithë ata që qëndrojnë me orë të gjata, por mund të bësh gjatë rrugës edhe atë shkrepjen. Patjetër, patjetër, beretat lën hapsinë për me e përdor gjatë ditës, them drejtën, sepse është një aksesor që pavarësisht se të man nxeht edhe gjatë stinës dimër, të shpo fillojnë dhe ditë ftohta, të jep atë komoditetin për me kombinu me shumë gjana edhe të jep komoditet. Absolutisht, po. Ndërkohë, trendi më i përdorur, ose mund të themi në fotot që publikohen vazhdimisht, është pikërisht beretat e kombinuar në bazë të stilit serioz, që janë konkretisht paltot. Kjo që ka dominuar, vazhdon të qëndroj trend, dhe jam sigur që do të qëndroj për sëri. Ajo është ai trendi që s'plaket kur, thoje. Fix. Ajo është trendi të nëhan që i gjithmonë, po e kombinove berete me një gjaket, jo për atyre serioze, për atyre që janë pak casual, ose me një paltë, të ashtë që po vjen edhe dimin, paltë janë shumë të kombinushme me bereta, nuk je i kurrë jashtë modit, ai stili është gjithmonë i jotë, dhe më thonë, do t'je gjithmonë bukur për shkrepjen e duhur gjatë ditës. Fikse, ajo mbetet më rëndësishmja. Normal, ajo shkrepja duhet. Pasi ke bërë ato të duhurat e harron pastaj veshjen. Po, ajo skotohet. Ndërkohë e dashur, kam parë që publikon vazhdimisht stile të ndryshme, kombinime të ndryshme në bazë edhe të ngjyrave që janë edhe sot në studio, në të cilat edhe ne po i diskutojmë. Besoj që duke qenë se mundësia të çonurit një profili ndoshta publik të detajuar janë ka pasur ndoshta nga ana sidomos absolutisht e femrave që i kanë kërkuar sepse punimet handmade gjithmonë janë më të veçanta. Po, patjetër i kanë kërkuar shumë biles edhe kanë pasur përsi edhe nga jashtë, por të jemi duke punun për momentin dhe do t'ja dërgojmë. Sepse aq më pak, pavarësisht se stili, po ta shikosh mbetet e njëjtë, por një punim kur realizohet me duar dhe normalisht i specifikuar për një person, vë të dhe me i veçantë, duke si kur e mban më në krenari. Pa tjetër, normalisht përdor një fije cilësore, por është edhe pak ajo pjesë që ti e ke vetëm ti dhe nuk e ka kërkush tjetër. Ajo është bërë vetëm për ty dhe nuk e ka as kërkush tjetër. Kështu, së mos kohët e fundit, njerëzit po e pëlqenjë shumë këtë pjesën dhe ma që ti ishë unike. Dhe ta kesh vetëm ti një aksesor apo një veshje. Lënë drejtën vitet e fundit dhe kjo është për të theksuar fakti që tendenca e përkujdesit të femrave ndaj stilit të dukur më klasike, më casual, më fine, më në mod, është fakti që po përdorin shumë aksesoret e kokës. Më përpara, ndoshta e kemi kushtuar një detaj të mbajtjes së një ore të veçantë, një bizhuterie, një fatë, por sidomos, tashmë po shtohet edhe ajo kërkesa për sa i përket kujdesit të aksesoreve të kokës. E pikërisht, përveç pjesës së beretave, një trend kanë qenë edhe rrathat e kokës, apo jo? Po, patjetër. Sidomos edhe gjatë sezonit veror. Po, gjatë sezonit veror ishin një trend shumë i përhapur, sidomos jo vetëm ato rrafet,
dhe mos iku koha, them aty në rradh vetë vegjël që ne i përdorshim që ishin kaj thjesht, tashmë janë rradh sa më voluminoz, me sa më shumë ngjyra, ishin rradhët e fryr me atë pjesën e velvetit që ishin shumë in dhe vazhdojnë edhe në sezonin dimror që janë shumë in. Pra janë aksesorët e kokës po vazhdojnë të jenë një trend shumë i madh edhe në sezonin ver, nga sezoni veror në sezonin dimror. Them të drejtën janë të veçantë, janë unik, janë të shumë llojshëm, sepse e kemi parë sidomos kohët e fundit kombinimi qoftë një aksesori në kokë me veshjen, po e bën atë më të veçantë, më unike, më të kërkuar. Kemi disa lloje ose më saktë janë të pafundme, por disa nga më të veçantë, të cilat kanë qenë më in, më të kërkuar, do i ndjekim në këtë moment. Një aksesor që prej 2 vitesh vazhdon të jenë ndër më të pëlqyerit nga vajzat është padyshim rrethi i kokës. Nëse dëshironi të jepni pamjesuaj një ndryshim total, mjafton një rreth, por cilët janë ata që ju përshtaten më shumë? E pikërisht, fotot të frymzuara nga stilistët do ju tregojnë më tepër që aksesorët më trendy të sezonit janë më poshtë. E pikërisht trendi me rruaza, gërshet, perla, sportiv, i mbushur me gurë dhe zbukurime, logomania. Trendi normalisht i radhëve nye, o ato me printet të guximshme, e normalisht mbetën përsëri në mod me ngjyra të ndezura. Nuk mbetet pas, a e lidhur fjongo, po normalisht edhe velvet e me detaje guaskësh. Jemi përsëri së bashku dhe kemi parë në mënyrë të përmbledhur disa nga më të veçantë, pavarësisht se gjithë secili është i veçantë në stilin që ka çdo njëra nga ne apo jo. Ato duhet patjetër të pranohen apo të kombinohen sipas stilit të çdo njënës vajzë. Mbetjen e preferuar të mia më duket sikur gjithmonë krijoj një mënyrë më të veçantë ato të cilët janë me gurë të vegjël, sidomos ato pjesa perlave si duket të krijojnë një vëmendje më të veçantë. Patjetër, por duhet kemi kujdes në kombinim, të gjejmë kombinimin e duhur. Absolutisht po. Ndërkohë një trend pam edhe ato që janë të lidhura si fjong, dikur jo kemi vendosur. Po, dikur që kemi akoma vajzave të vogla. Po. Por është një stil që dalë kundërt edhe mami. Tash duhet mund të bëjmë edhe match. Shumë e bukur kjo pjesë, do mos e kthyer një trend kohë të fundit. E kthyer një trend kohë të fundit. Veshje stili me çmë që vajzë nën janë ndër më të kërkuarat. Po, patjetër. Ka kërkesa ndoshta duke qenë se rikthehemi një herë te pjesa e beretave, një stil mam vajzë. Po, ka kërkesa të me çmë për mamin dhe vajzën të dyja. Pastaj është një aksesor që ju shkon shumë edhe fëmijëve, por edhe të rritunave. Për shembull, tek rrathat që janë në ngjyrë të fortë, kush mund të nguxojë aq shumë apo varet edhe nga stili i veshjes së jetës së përditshme? Varet edhe nga stili. Në përgjithësi në Shkodër nuk ka se guxojnë shumë në veshje, por ka ndonjë vajzë tek tuk që mundet me guxu me thy atë monotoninë e veshjes, me vu ngjyra në veshje. Ka. Në fakt Arsenida dikur kemi qenë atë tendencën të gjithmonë, për shembull, pantallonin se pjesa e bluzës duhet të kombinohet në një mënyrë që mos të ketë ngjyra shumë të ndezura me njëra tjetrën ose konkretisht pjesa e këpucëve, por çfarë po ndodh? Vitet e fundit kemi parë, domethënë, brenda një konteksti të një veshje pafundsi ngjyrash. Kërcisht të ndryshme me njëri tjetrën, siç duket, pra nuk është më ajo ide ose mendimi për të kombinuar secilin veshje, tashmë jo fare. Tashmë ndryshe këpucët, ndryshe pantallona, ndryshe bluza. Tashmë është një kombinim ngjyrash nga ato që ne dikur, oh jo, këto ngjyra nuk bëjmë bashkë, jo. Në qoftë se dinë me kombinu ngjyrat bukura dhe me gjitha të mesme në art, mes ngjyrave, del një kombinim shumë i bukur dhe me ngjyrat e fortë që noshta edhe thuk kur edhe shef thu, oh jo, nuk është për mua, por po e gjeta nuancën e duhur që të bën edhe ti parëve tuaj, siç e përmendëm edhe në fillim, del një kombinim fantastik. Një ndimes e madhe për ne femrat fakt të shtimi këtyre aksesorve e rikthyr një trend të fuqishëm është fakti që shpesh herë ndoshta edhe ne vet nuk dimë që pjesa më e madhe të këpucëve të kombinojmë. Tashmë e kemi fare të lehtë. Me një rrath në kokë, me një beret, me një pjesë në fjong ose lidhseve të kombinuar me ngjyrë që i mbajnë edhe në dorë, edhe në dorë si aksesor. Edhe për këto si aksesor, tashmë kombinimi jo na lëcuar krejtësisht punën. Është lëcuar. Mund të them se jo vetëm tash lëcuar, por është edhe çështë unjetën kokë. Kosto po. Jam shumë dakord. Në kosto po.
Aty ku është probleme më I madhë? O, zot. Po. Aty është vështirësuar goxha shumë, sepse në rast se kemi pasur një x 2 3 gjëra tashmë janë shtuar pafund, sepse përveç aksesorëve që mbajmë në duar, në pjesa normalisht e qafës, edhe tek vazhdat janë shtuar tashmë edhe aksesorët e kokës. Patjetër, patjetër janë shtuar. Ajo që duhet teksuar vazhdimisht ose në të cilën duhet vlerësohet fakti ose mund të themi tashmë fatmirësisht që erdhi kjo kohë është fakti që trendi I vajzave që kanë shtuar këtë për kujdes si në stilin e kombinimit, të bërit shik, klasike, por shpesher atyre moderne, sportive, të dukur të bukura, për farojt të quaj kështu, duke të fundit të shtritur gogja. Ndo shta kanë dikuar edhe në rjetet sociale, por është diçka pozitive, po, edhe nga rjetet sociale. Të paktin kuzmishe diçka të bukur. Po pa tjetër, kanë diku shumë rjetet sociale, ku jemi gjithë ditën, sidomos në Instagram, normal që kanë diku edhe për me ndryshu e stilin tonë, për me pas e qifin, për me vesh edhe ma bëkër, si të në shkodër. Absolut, dishe po. Ndërkohë, një aksesor tjetër krejtësisht I bukur, por që mund të përdorë në dy metoda, më ndihmon që t'i shikojmë nga afër Arsenida dashur, është pikërisht, unë preferoj t'i quaj fjongu, dikush I quaj në një metod tjetër. Kurdele, por në anglisht është scrunchy. Pikërisht, mund të thoni si të doni, unë preferoj t'i quaj në gjuhën tonë të përditshme lisë. Lisë fjokësh. Sepse ashtu janë. Ndërkohë, pikërisht, që mund të shërbej për dy funksione, po vendos një në shiko, kombinimi ngjyrave, thyrja duket edhe e veçantë. Dhe e kompletoj veshjen të pandrejtë. Absolutisht po. Pavarësisht se janë një aksesor shumë I vogël dhe nga një herë mund të thojmë që është kjo. Pavarësisht se ne I framon një mësume në... Një detaj I fare I vogël e bënë diferencën. E bënë diferencën, plus që janë edhe shumë të shneqen për flokët. Dhe më thamë, unë e përdor vetë në shpi, aktualisht e kam në shami, por janë shumë të shenjë pasi nuk I këpusin flokët, edhe nuk I je bezdi flokët, edhe flokët të rinë ashtë butë atë, që Ndërko, për ne që I kemi flokët gjata, mund të përdorin gjatë para ditës, pas ditës, për të realizuar foton që ne duam, pas taj, kur na bezdisin flokët, më njëherë, na shërbem për dhe, pra, shërbem për dhe dyja funksionet, edhe kombinimin e veshës dhe për të dhe qënë të komoditet. E ndërko, edhe këto janë handmade. Po, edhe këto janë handmade. Shumë të veçanta, sidomos pjesa e diferencimi të rëngjurave të forta në një veshje, të godet më njëherë edhe syrin. Ndërko, për parë se të kalojmë disa aksesor mjaft të veçanë, që të ndrejtjen janë të preferuarit e minin të gjitha këto që kemi diskutuar dherë në këto momente, Jemi për para festave, jo shpesherë, por gjithmonë, sidomos pjesa e femrave dhe kombinimi nëndë vajzë apo nëndë djalë, në ato shkërpjet perfekte, qoftë profesionale, qëfar në gjurë do I sugjeroje konkretisht? Atëherë, festa gjithmonë, dhe më thamë përshamë të shkina festet e 29 noj, pavarësisht se për 29 nuk se bëhen shumë shkrepje, por dihet e kuqe me zënë që dominan. Për festet e fund vitit dihen jeshile, kuqe, vartë, për festet ato ngjyrat e vitit të ri, si thojmë ne. Ngjyrat të ndezur, të forta. Po e kuqe dominon, e kuqja, jeshilja, e verdha mustard, e verdha e ndezur, dominojnë. Ndërkohë, aksesorët mjaft të mrekullueshëm, të bukur, të veçantë, dhe realizuar 100% punime handmade, lehtësisht të kombinueshëm, ndërkohë mund t'i marrim Arsenida, cilin duash, por nuk mund t'ja u lëmë pa e treguar publikut. Pasi këto janë të preferuarit e mi, kanë rreth një vit. Çfarë përmban, si janë të realizuar? Janë të realizuar 100% me dorë, me ruaza, janë ruazat vogla, më të vogla, ruazat në formë më të madhe, dhe këto është një gurë, dhe janë të realizuara me një metodë pra ka shumë si qëndisje e ruazës dhe njëtja e njëna me tjetërën, janë diçka unike, të them drejtën, janë diçka që në Shkodër nuk e gjenë. Të do shumë kohë për t'i realizuar? Jo shumë. Janë pak që dojnë durim, të them drejtë. Vëmëndje të përkushtuar. Më shumë se koha dojnë durim, sepse janë shumë të vogla, mund dalin keq, duhet me zhbë edhe një herë, me bë edhe një herë, dhe të dalin e forma perfekte që unë jam shumë detajistë dhe më thana dhe rej nështë të e zhbë dhe të dalin e një forma perfekte. E ndërkohë që më bërë mua përshtypisht fakti që është një stil klasik, fin, punime të realizuara të veçanta që të qojnë shumë e pas në kohë, një trend
në çdo veshje, në çdo lloj kombinimi, por I kthehet fuqishëm në treg dhe kjo është fakti për të vlerësuar që tashmë po përçafohet edhe nga ata të cilët e realizojnë punime handmade të veçanta dhe klasike. Ndërkohë po I veçantë, po ka që veçantë dhe punime. Është I vështirë ti gjesh këto aksesore për të realizuar? Në fakt për mua nuk ka qenë shumë e vështirë, nga që kur studimet I kam kryer në Turqi dhe atje kam pas tregun që më kanë ndihmuar dhe I kam marrë domethënë komplet prej atje, nuk Por në Shkodër po, në Shkodër është me shtirë gjesht, gjdo gja, gjdo gja. Të mas për sy soni edhe vishit e mija I boj vet, I stiloj dhe I që vet, është me shtirë të gjesht ato materialit e duhura. Pra, gjitha veshjet në mënyrë, mund të themi gjatë jetës së tënde të përditshme edhe në çfarë do rasti juve stiloni vet? Po, po. Shumë e veçantë kjo pjesë. Fustanet, të në të drejten, fustanet, po. Ndërkohë, ka vajzat e cilat duke parë stilin tënd të veçantë, ato të cilët krijuan ndoshta, jo vetëm që e mbështesin, por janë munduar që të ndryshojnë paksa edhe stilin e përditshëm të tyre, duke parë që dukesh më fine, më klasike? Patjetër, patjetër. Unë kam parë dhe që në momentin që kam fillu me publiku beretat, ka pire për shkak që ishte një trend dhe një gjatë që në Shqipni nuk ishte pa më përpara që një emblume me vu kapele dhe filluan të përçafutan. Shumica e vajzave të mlume tashmë e ka një foto me beret në Instagram. Dhe kjo është një motiv më I fortë për t'ju thënë që kuzoni mund të qëndroni brenda asaj dëshirës suaj personale, zgjedhje individuale gjithsecilit, por kjo nuk ju mohon që të bëni atë se çfarë ju doni, absolutisht. Përkundrazi bëre kur e bën edhe më të veçantë. Ndërkohë, Arsenida, përveç këtyre punimeve të mrekullueshme, postime atyre fotove kaq të bukura, çfarë bën tjetër? Në jetën tënde të përditshme, si e kalon ditën? Si çdo njeri në Shkodër, kafe, po merre me disa studime të një gjuhe. Kaq. Shumë bukur. Ndërkohë e dashur, unë të falenderoj, jo vetëm për këto fshilla të bukura, stilin tënd të veçantë, ndërkohë edhe mamit për beretat, se emri tënd. Po, faleminderit mami. Ndërkohë nga ana e Arsenides, janë të shpeshta kërkesat apo ti ka bërë gjithë ngjyrat tashmë nuk merret më me ty? Nuk mbaroj kurrë, nuk mbaroj kurrë. Pra ka veshje që e kërkon gjithmonë të veçantën. Po, po, po. E dashur, suksese, urime pafund. Faleminderit, shumë faleminderit edhe juve, sukses. Sukses edhe ju në mision. Ndërkohë, për gjitha vajzat, aksesuarët e kokës që tashmë janë thyrë një trend të bukur, normalisht komol, dhe pse jo stili beretave që është I mrekullueshëm dhe mund t'i përdorni për dy funksione, për të dukur sa më shik, sa më bukur, por pse jo konkretisht edhe për të mbrojtur nga ky ftohti që ka filluar tashmë zyrtarisht. Së bashku do të shihemi puntatën tjetër. Ndërkohë, një falënderim për butik shik e cila kujdeset çdo puntatë të së trendit për veshjet tona. E ndërkohë kanë rritur edhe koleksionieri e normalisht çupat e trashë tashmë janë një të mrekullueshëm. Ndërkohë ritransmetimi çdo të shtunë të diel në ekranin e Star Plus. Shihemi rradhën tjetër. Good is gone.